Çike, çike, luje, bele çike, ti je një bombë, bombë atomike. Do të tregoj disa meme dhe në qoftë se i gjen që të gjitha do fitosh 30 euro 30 GB. Janë meme nga Big Brotheri. Çfarë ka thënë kjo? Kjo është Lore dhe ka thënë atë këngën "Amanet në të vona". Ajo. Amanet në të vona. O, ky është Kristi, këta e kanë shumë qef. Yes. Ky ka thënë atë "Tunde moj Selina, tunde". Yes. Oj, kjo është Shina. Ja. Prit. Çka ka thënë këtu? Kjo ka thënë ajo "Dua gjumë". Fle gjumë. Stresohem shumë kur nuk flej gjumë. Po nuk e kur fle, më. Kjo ka ndodhur tani, nuk e di ai. Oj, kjo është ajo "Çike çike, lule çike". Ajo, bravo. Çike, luje belinçike, ti je një bombë, bombë atomike. Dhe kjo nuk ka lidhje Big Brother për kot. Kjo është i madhi, i dashuri. Humanisti Halil Kastrati. Ky është i madhi, i dashuri. Bravo, pas ke shumë super meme, të urdhëro 30 euro dhe 30 GB nga Super Sim që ti përdorsh në 100 shtete të botës. Kush mendon se fiton Big Brother? Selina, sigurisht. Selina. Iku Kristi, tani Selina vetë. Faleminderit shumë që ndalove, ishte shumë e mirë.